E, shikojeni pak, mos u thoni në për muhabete, se na na digjni moj dhe në tjerëve. Po pra, o Lori, ha, aty jeni pra, po je e përhumbur. Je e përhumbur, më zemra ime, mbaj pak mendjen aty, se s'do digjemi ne për jush. Tashi, ku jemi? Ishim te, ishim te, ishim te Lori, eh? Lind, lind pyetja më logjike. Kur Jozefi nuk e paska problem. Pse do ta kishte? Po se unë jam unë, kam natyrën time. Natyrën e çfarë? Po këtë natyrë që s'futem këlla situata para. Edhe është tjetër gjë. Nuk Je dakord që Valbona të luaja shumë me Jozin.